Rolling Hills Luxury Residences, i pari komunitet rezidencial vilesh në Shqipëri. Vetëm 300 metra larg qendrës më të madhe tregtare, Tek. Aty ku luksi dhe stili unik bëhen njësh me natyrën. Një oaz magjepsës përballë kodrave të Petrelës. Projektuar nga studio prestigjioze amerikane. Dhurojeni vetes dhe familjes suaj kënaqësinë e të jetuarit në Rolling Hills. Eksperiencë jetese si në ëndër dhe thjesht e pakrahasueshme. Vetëm në Rolling Hills.